Vetëm brenda 4 ditësh në Kosovë ndodhen dy vrasje makabre. Dy gra u vranë nga burrat e tyre duke trënditur kështu tër vendin. Derisa Gjuljeta Okella u vra në pejë në banesën e saj nga bashorti Edmund Lajçi ditën e martë. Të prentën e javës së kaluar në Ferizaj u vra 21 vjeçari Arona Tukli nga ish bashorti i saj Valon Aliu. Madje u vra në institucionin e shtetit, qendrën për punë sociale aty ku do duhej të ishte e sigurt. Vrasjet e grave në Kosovën nuk kanë të ndalur. Shifrat janë alarmante. Pas lufta deri më sot janë hiqë më pak se 99 gra që janë vrarë nga bashkëshort të ish bashkëshort. Këtë shifra e ka publikuar Ministri i Drejtësisë Albulena Haxhiu. Pas dy vrasjeve makabre që ndodhen në Kosovë vetëm brenda një jave, pati shumë reagime në rrjetet sociale. U kërkua shpërsimi dënimeve ndaj të dyshuarve për dhunë në familje, derisa presidentja e vendit Vjosa Osmani të mërkurën e kishte shpallur si ditë zie. Ministre e Drejtësisë Albulena Haxhiu, pas dy vrasjeve të grave nga burrat e tyre, posa që ka kërkuar shpërsim të dënimeve, ajo doli edhe me disa propozime. Është shtet brengosëse, madje është alarmante, fakti që individ të shumët të shoqërisë tonë shohin dhunën si mjet të rëndëmt në të i kalimin e problemeve, të cilat tashmë mund të themi që shpesher po përfundojnë me fatalitet. Pra me vrasjen e grave nga burrat e tyre apo nga ish partnerët e tyre. Me plot bindje them që tashmë ky fenomen është armiku i një brendshëm me rrezik të madh. Këto sjellje barbare, këto akte monstruoze shkatrojnë jo vetëm jetën e viktimave, por edhe familjeve të tyre dhe shoqërisë në tërësi. Shkatrojnë po ashtu jetën e fëmijëve në Republikën e Kosovës. Nga viti 1999, që prej atëherë kur me entuziazëm po e prisnim ngritjen e Kosovës sonë pas lirimit, që prej atëherë e deri më sot, Kosova shënon 99 gra të vrara nga burrat apo nga partnerët e tyre. Pra 99 vare të reja u hapën si vrasje që buruan nga dhuna në familje. Ndërsa institucionet e drejtësisë të veprojnë për brenda kompetencave dhe mekanizmave që kanë në dispozicion, duke mos neglizhuar as edhe një rast vetëm të dhunës në familje. Sepse kur po kemi raste të neglizhencave, të mos veprimeve, shteti vetë dhunuesin po e shëndron në vrasës. Prandaj le të shqiptohen dënimet maksimale, le të vuajnë dënimet meritore, sepse përderisa janë dhunues, ata janë të padobishëm për shoqërinë, janë të padobishëm për familjen. Prandaj edhe duhet të marrin dënimin e merituar dhe pastaj të rehabilitohen dhe të dalin si persona të përgjegjshëm nga institucionet korrektuese. Jemi duke punuar që të shohim mundësitë që të mos ketë pra nga institucionet e drejtësisë raste kur ata lirohen me procedurë të rregullt. Në dy rastet e fundit, vrasësit kanë pasur armbajtje pa leje. Prandaj kjo është një kërcënim serioz ndaj të cilit duhet të ketë veprime të duhura institucionale. Nga policia e Kosovës për emisionin Ekspoze, prodhimi i gazeta Blitz kanë dhënë shifra të rasteve të vrasjeve në Kosovë. Sipas policisë, në vitin 2023 numri vrasjeve ka shënuar ngritje nga 21 në 29, ose ngritje për 38.09%.
Megjithatë, nga policia e kanë theksuar se të gjitha rastet e dhunës në familje i trajtojnë me mjaft seriozitet dhe kanë policë të trajnuar ekskluzivisht për këto raste. Policia Kosovës që nga themelimi saj ka trajtuar dhe vazhdon të trajtojë me seriozitetin e duhur rastet e dhunës në familje. Ndër vite policia ka realizuar dhe fushata vetësuese për pasojat e dhunës në familje, duke e potencuar në vazhdimsi se dhuna nuk ndalet pa raportuar. Rastet e dhunës në familje janë në raste të ndjeshme dhe qasja policisë ka shi rasteve të dhunës në familje është e rëndësishme veçanë. Trajtimi i tillë rasteve ka bërë që rastet e kësaj natyre të raportohen pa hezitim nga viktimat e rasteve dhe nga dëshmitar. Rastet e dhunës në familje në secilin stacion policor trajtohen nga zyrtar policor që kanë kryer trajnim mbështesë për rastet e tilla. Rastet e tilla gjithashtu trajtohen në bashkëpunim të ngushtë me qendrat për punë sociale, mbrojtjet e viktimave dhe natyrisht me organet e drejtësisë. Sidomos rastet kur janë të përfshirë fëmijët se viktimë, prania e punëtorit të QPS-së është domosdoshme. Në vitin 2023 numri i vrasjeve ka shënuar ngritje. Nga 21, 29 ose ngritje për 38.09%. Ndërsa, numri rasteve të dhunës në familje ka shënuar rënje, nga 2757 në 2460 ose rënje për 10.77%. Si pas të dhënave të policisë të Kosovës dërkuar për Gazeta Blitz, në vitin 2020 në Kosovë kanë qenë gjithsej 20 viktima për nga vejpra vrasje rëndë brenda familjes, ku prej tyre kanë qenë 7 viktima femra dhe 13 meshkuj. Viti 2021 ka shënuar rënje sa i përket kësaj vepre, ku kanë qenë 7 viktima, prej tyre 3 femra dhe 4 meshkuj. Në vitet 2022 dhe 2023, numri viktimave të rasteve të vrasjes të ndodhura brenda anëtarëve të familjes kanë qenë të njëjtë, nga 8 viktima, prej tyre 4 femra dhe 4 meshkuj. E në vitin 2024, deri tani kanë ndodhur 2 vrasje të dy grave nga bashkëshortet e tyre. Dërsa, sa i përket viktimave të dhunës në familje, vërejet se numri shumë i lartë është i dhunës ndaj grave. Në vitin 2020, në Kosovë, 1632 gra kanë qenë viktima të dhunës në familje, ndërsa meshkuj 469. Numri viktimave gra është rritur edhe më shumë në vitin 2021, ku kanë qenë 2486 viktima të dhunës në familje, ndërsa 500 meshkuj. 2294 ka qenë numri viktimave gra të dhunës në familje në vitin 2022, ndërsa në vitin 2023 kanë qenë 2120 raste të dhunës në familje ndaj grave. Për deputetën e vetëvendosjes Fatmire Muhaxha Kollçaku, pavarësisht numrit në rritje të vrasjes së grave nga burrat e tyre, kuvendi dhe qeveria kanë ndërmarrë një sër masash për të parandaluar raste të tilla. Ajo ka kritika edhe ndaj grave, që si pas taj nuk e raportojnë me njëherë dhunën në familje, por vetëm atëherë kur ajo ka rritur kulmin. Këto rastet janë ndër rastet më të dhimbshme, sepse ka të bëjë me vrasje në familje dhe jo vetëm që vritet këtë rast një grua, një nën, po faktikisht fëmijët tani po mbesin pa të dy prindrit. Dhe trajtimi këtyre rasteve është shumë i ndjeshëm, por edhe gjithë shoqëria duhet të mobilizohet që t'i krijojë gjithë mekanizmat të cilat fillimisht do t'a parandalojnë një raste si këtu dhe më vonë vërtet që ata që të marrin dënime meritore. Qeveria dhe kuvendi deri tani ka ndërmar një sër masash. Ka ndryshu ligji, është ligji i ri në bashkëpunim me Ministrinë e Drejtësisë që është hartuar edhe në kuvend kundër dhunës në familje dhe dhunës ndaj grave. Ja, është kriminalizu pra ky akt, është tani dënimet janë shumë më të mëdha. Ne do të shqyrojmë që të pamundësohet ky kompenzimi material, thjesht ai që vendos me ndërmarr një akt kriminal, një vrasje të personave të pafajshëm, të mendoj dy herë, e sidomos dikush që e fillon këtë dhunë në familje mënyrë sistematike. Dhe vetëm sa për ta theksu që gratë nuk denoncojnë më njëherë, por denoncojnë momentin kur vërtet dhuna e ka arrit kulmin dhe duhet të trajtohet secili rast shumë me seriozitet. Në anën tjetër, deputeti AK-s Albana Bytyqi ka theksuar për emisionin Ekspoze se shteti ka dështuar në mbrojtjen e jetës së grave. Ajo ka kërkuar veprime konkrete nga ana shtetit e jo të vetë mjaftuar me statuse në rrjetet sociale. Së pari, mendoj që shteti ka dështuar me mbrojt jetën e gruas në Kosovë. Andaj, mendoj që te na mjafton vetëm me 2-3 statuse në rrjetet sociale dhe kaq mbaron përgjegjësia atyre. Dhe prapë e njëjta situatë, vrasje një pas një, edhe vazhdojnë apet me statuse dhe historia për sëritet normalë. Te ne, këto krime nuk kanë me undalë asë njëherë, përderisa nuk mirën me seriozitet udhëhesit e këti vendi, përderisa shkojnë për konferenca dhe folin për gratë,
dhe nuk mirën me raste konkrete apo me vendime konkrete. Dhe të nanë, kjo ka me ndodhë gjithmonë. Dhe mendoj që kjo qase ka më dhënë edhe më shumë zemër vrasësve potencial që të kryen krimin, kur e dinë se sa me jo seriozitet mirët jeta e gruas në Kosovë. Mendoj që ligjet të ne në Kosovë janë shumë të mira dhe vetëm duhet zbatimi tyre. Dhe të forcohet ligjen, të zbatohen me përpikshmëri, të rriten dënimet në maksimale, sidomos për këto raste të cilat vërtet po na prekin shumë kohëve të fundit, dhe kjo është përgjegjësia e qeverisë. Pavarësisht se ne jemi me një mentalitet pak më ndryshe dhe ende nuk po mundem të besoj që gruaja duhet të ketë fuqinë e vet, të ketë fuqinë e vendimarrjes, të ketë një punë, të ketë lirinë e buxhetit. Dhe gjitha këto mendoj që një burr nuk po mundet me përballu me pas një grua të fuqishme në shtëpi. Është mjaft shqetësuese, përderisa edhe unë jam nën, unë jam gru, unë jam motër dikujt, unë jam edhe nuk mendoj që është në rregull përderisa jemi një vend në zhvillim e sipër dhe nuk mendoj që është në rregull mendoj këto raste të tilla. Mirë po, mendoj që shteti duhet të ndërmerr masa sa më të shpejta, sidomos Ministria e Drejtësisë dhe Sigurisë e ka përgjegjësinë kryesore të merr vendime konkrete për këto raste. Dikush nga Partia Socialdemokrate po vlerëson se një pjesë të përgjegjësisë për vrasjen e grave ka dhe qeveria. Ajo për emisionin Ekspoze, prodhimi Gazeta Blitz ka theksuar se qeveria është përgjegjëse për ambientin që shkriu, derisa shton se në 5 vitet e fundit për 30% janë rritur rastet e dhunës në familje. Është rrugë gjatë, nuk mundem mu keq kuptu me thanë që direkt qeveria ka faj për këtë qëfar po ndodhë, mirë po qeveria është mjaft përgjegjëse për ambientin i cili është kriju, sepse e dim që 30% është rritë dhuna në 5 vitet e fundit, pra për 30%, ndërsa kjo qeveri krejt që ka bo është një kong ose projekt artistik deri kur, e cila vërtit është përkeqardhje, sepse në krejt këtë gjendje të jashtëzakonshme që muj me qujtë për gratë, duhet me marrë hapa konkret. E cilët janë hapat konkret? Me rritë numrin e strehimoreve, me i përdorë ose me funksionalizu sistemin me shire të ndorë, ku burri nuk mundet një afru gruz të cilën e ka dhunu njëherë, ose e ka keshtrajtu, ose i ka ushtru dhunë psikologjike. Duhet gratë mos mu vra ndorë qëtetit, jo mvra para strehimores, jo mvra para spitalit. Duhet me pas polici të veçantë, të cilët trajnohen për me pranu rastet dhunës në familje, sepse kemi edhe një polici e cila është patriarkale, e cila i bën gratë gjithmonë e me hezitu se me raportu rastet e dhunës në familje, sepse kemi policë e qeveritarë, e njërës që jënë vetë njërës të cilët ushtrojnë dhunë. Pra ndaj mentaliteti shoqënor është i tillë, i cili po prodhon fatkeqësisht shumë dhunues, mirë po kjo duhet të ndrohet gradualisht me mbështetje ligjore, me trajnim të policëve për mi trajtu këto raste, me infrastrukturë si që janë shiretet strehimorët, mirë po shpresë nuk duhet me arru shtetë e rëndësishme, mu bëhet diskutim shoqënor për këtë. Qeveria ka për shtetin 50%. Duhet me folë ma shumë për këto tema. Duhet me hyjë deputetet si kur hynë në për fushata, me folë për barazin gjinore edhe kur nuk është fushat. Mirë po, na sigurisht që e dim që për qeverin kjo temë nuk është e levërdishme, nuk është populiste, sepse burrat janë ata më shumë që vendosin e për shtëpi dhe vendosin kujt mja dhe më votën, dhe nuk është temë të cilën fitohet vota, nuk ka qenë asniherë. Mirë po, kjo nuk do të duhet të ishte as pak problem për këtë qeveri, sepse me 50% të numra dhe këtë pushtet që e ki, ti nuk duhet me pas kompromis në diskurs për barazin gjinore ose për dhunën. Një psikologe po vlerëson se ka dështuar komplet shoqëria. Teuta Caka e ka theksuar për ekspozese dhe shteti, gjithsisht mekanizmat e ti kanë dështuar që të mbrojnë jetën e grave në Kosovë.
Rastet e fundit të grave në Kosovë besoj është një dështim komplet shoqëror, për faktin që një farë forme nuk është të bo zgjedhja e duhur që të mbrohen aspektin e sigurisë që duhet të ofroj shteti, po ashtu edhe institucioni familje, po edhe shoqëria në përgjithësi, ndoshta nuk kemi duke ngritë zërin mjaftueshëm në mënyrë që thjesht të promovojmë vlera dhe jo dhunë vrasje e raste të tjera të këtij lloji. Në fakt, këtu muaj me thonë kryk, po të është dështimi shtetit për faktin që ne nëse referohemi statistikave që sot jënë bo publike, kove të fundit besoj jënë bo publike, është që vitin e kalum që lën pas janë raportuar dikon 2700 tutje raste të raportimit të dhunës dhe kapsu një rënje e raportimit dikon mbi 10%, gjë që me të vërtetë shumë alarmante dhe shumë shqetësuese, për faktin që vendi jonë është një vend shumë i vogël me pas aq shumë raportimet e rasteve të dhunës dhe raportimet të vrasjeve specifikisht sa i përket gjinisë femrore. Unë e besoj pse them dështimi shtetit për faktin që me qenë se raportohen aq shumë raste, që është të bu me ta, sa është të marë individualisht me se cilin rast shteti. Momentin kur raportohet një rast i dhunës, qoftë i ngacmimit verbal, psikologjik, apo dhunë fizike, unë e besoj që thjesht ai person nuk duhet të lirohet, po duhet të trajtohet, të merret diagnoza se çfarë është problemi, ka ndonjë shqetësim të shëndetit mendor, apo ka ndonjë problem tjetër. Kështu që në momentin kur ai është i lirë dhe merr vendimin të jetojë normal, pa marrë ndonjë dënim meritor dhe pa u trajtuar si rast, unë besoj që ne po japim si shtet vetë lirinë individit që ai të vazhdojë me avazhin e krimeve dhe planeve që i ka në synim. Kështu që besoj që duhet marrë shumë më seriozisht. Unë besoj që ligje ka. Mirë, po nuk janë tu përcjellë dhe nuk janë tu zbatuar me përpikri, kështu që shumë e udhës që thjesht para ligjit të jemi ata që secili prej neve si qytetar të Kosovës të respektojmë ligjet edhe të mundohemi të parandalojmë vrasjet. Sigurisht që duhet të raportu, po në momentin kur raportohen është shumë mirë që të merren parasysh dhe të trajtohen rastet. Besoj që këtu nuk është në aspektin zinxhiror të funksionu shteti me gjithë mekanizmat e saj. Dhe uroj që me të vërtet të kemi një ndryshim inovativ sa i përket një klime pozitive në vend dhe rasteve kështu në përgjithësi. Avokati Skënder Musa ka treguar se deri në sa vjet burg mund të dënojnë vrasësit e grave të tyre. Ai ka theksuar se sipas kodit penal të dyshuarit për vrasje mund të dënojnë nga 10 vjet deri në burgim të përjetshëm. Jo në rastet rona, pa dyshim. Jo në raste që kanë të rëndit shëshërinë kosovare. Në aspektin juridik kjo trajtohet njësaj si vrasje tjera. Është të vrasja por kemi të bojnë me një vrasje mrena institucionit ku kam pas më taku. Në qenë respektu institucionit që pa dyshim vrasje e rana dhe vrasja dyrë që ndodhe në pej është një vrasje e rana përshkak se goditja është bojnë kokë ndaj antarit familjes. Nuk mund të sarohet vetëm në aspektin juridik apo në aspektin penal, përshkak se kur ndodhë rase shaktohet, pasoja është që funit shqiptimi i sankcione. Në Kosovë sankcione shqiptohen jashtë zakonisht nalte, lidhe për këto vepra penale të vrasja pa marë për nësysh, është vrasja e një femre, po vrasja një mashkull, dhe sankcione penale janë trauna prej dhe ditë dhe ndërnim prejshën parashien dënimet. Mirë po do të qikohet edhe në aspektin sociologik, edhe në aspektin ekonomik, edhe në aspektet tjera, edhe në aspektet shëndetsore, si fenomen që pëndodhin këto qështje këto vrasje në Kosovë, por edhe në aspektin e mentalitetit edhe relikteve primitive që fatkesisht i kemi të rëshiku. Shqiptarët, sidomos shqiptarët e Kosovës, do të kuptojnë një element. Martesa nuk është asgjë më tepër në aspektin shkencor, juridik, se sa një kontratë që lidhet mes dy personave për me kriju familje, me jetu dhe me përkrojnë një anë tjetërin. Mirë po në asnjë formë, kjo kontratë, kjo marrëveshje nuk nënkupton që femra është send dhe që burri ka pushtet mbi të, madje që ka të drejtë deri në atë mosë që ta maltretoj, ta rrahë, t'i shkaktoj dhunë fizike apo psiqike, dhe në asnjë formë nuk ka asnjë lloj autoriteti apo të drejtë që ta privojnë nga jeta.
Një sociolog po kërkon veprime konkrete nga ana shtetit. Gjelala Hajrullahu ka theksuar për emisionin Ekspoze, prodhimi Gazeta Blitz se shteti urgjensisht duhet të krijojë mekanizma përmes të cilave do të parandalonte këto vrasje. Është thjesht nevojë imediate, urgjente me veprime konkrete nga shteti me i parandalu këto raste të vrasjeve. Domthonë duhet me ndërhy shteti, duhet me ndërtu mekanizma këto duke fillu nga fëmiria e hershme, që është në kompetencë apo në kadrë të Ministrisë e Arsimit. Po ashtu shumë qytetarë kanë armë paleje në duart e tyre. Dhe bëhet një kontrol gjithë përfshirëse për ata personat të cilët mbajnë armë pa paleje. Po ashtu na kemi edhe raste kur dere me tani topi hudët tek njëra apo tek pala tjetër sa i përket rasteve të cilat na vetëm sot po i shohim. Thjesht ndërtimi i mekanizmave në të gjitha fushat nga qeveria do të ishte e mirë se ardhur ku do të bëjtë e mundur parandalimin e këtyre vrasjeve. Deputetja Mullhaxha Gullçaku në anën tjetër po thotë se rastet të tilla ndodhin thuajse në tërë botën. Megjithatë shton ajo se ne si shtet dhe si shoqëri duhet të merremi me rastet tona dhe secili rast që paralajmërohet duhet të merret seriozisht. Vrasjet në familje janë vrasjet më, ta themi, më të ndihshme si për ne si shoqëri, sepse e dim që shumë herë edhe tolerohet dhuna në familje, falet shumë herë, por këta kryesisht janë recidivist. Ne kemi të pas bëjmë edhe me abuzus, me substanca narkotike. Pra, ne sistemi, ne duhet krijimi i këshillimoreve, fillimisht për familje, ku trajtojnë problemet familje deri te qendrat për punë sociale, rritja e numrit punëtorëve social që aktualisht do të ndodh, rritja e numrit mbrojtësve të viktimave në policitë krijojnë kushtet mikpritëse për personin që fillimisht adresohet aty si dhe në institucione shëndetësore, por edhe trajtimi normal i denjë edhe nga prokuror dhe gjyqtar dhe dënimet meritore. Nuk ka mundësi pa komponenten e parandalimit, por edhe ato përfundimtare që është dënimi meritor. Nëse do të themi që kjo po ndodh vetëm në Kosovë, do të ishte shumë gabim. Kjo ndodh kudo në botë. Mirë po, ne si shtetë duhet miremi me rastet tona, me rastet që kur paralajmërohet dhe të trajtohen seriozisht. Psikologja Teuta Caca i ka potencuar shumë faktor që mund të qojnë në rastet të dhunës në familje. Ajo përmend dy faktor kryesor, faktorët social dhe faktorët ekonomik. Unë besoj që zakonisht në familje tona mungon një komunikim shëndosh, një komunikim i mirëfillt. Besoj që komunikimi është zgjedhja e problemeve. Një ndër faktor tjerë mundet me qenë edhe faktor social, edhe faktor ekonomik. Unë besoj që mundet me qenë edhe faktor të problemeve shëndetësore, të cilat në fakt ne nuk kemi ende në stadin për të identifikuar dhe nuk kemi instaluar ende shërbime psikologjike dhe psikiatrike të mjaftueshme për rastet dhe trajtimin e rasteve të tilla. Besoj që ka shumë faktor. Brenda familjes mund të ketë xhelozi, mund të ketë arsye të tjera, ndoshta abuzimi me substanca narkotike, me alkoolin, e gjërat të tjera, të cilat në fakt nuk merren masa për mi parandalu në stadin e parë. Po gjithmonë me idena e saj që do të bëhet mirë, do të bëhet ndonjë ndryshim, ose ndoshta e ka një krizë momentale dhe besoj që me kohën do të kalohet. Besoj që këtu pastaj po ndodhin edhe agravimet e tjera të situatave të tilla që çojnë pastaj edhe në vrasje. Unë besoj që personat të cilët marrin idenë edhe iniciativen me bo një vepër kriminale ose me privu nga jeta një individ, është shumë e normale që ai person vua nga ndonjë çrregullim i personalitetit antisocial apo bipolar apo ndonjë çrregullim tjetër të shumëfishtë. Në momentin kur ky individ bën një krim apo në një farë forme vetë lëndohet ose lëndon të tjerët, ai nuk është i ndërgjegjshëm për veprimet që bën. Kjo është e keqja. Pastaj në momentin kur privon nga e drejta themelore e fjalës e veprimit e objektivave të veta, gruan apo antarë të tjerë të familjes, edhe për këtë pjesë ajo nuk është ndërgjegjshëm. Personat antisocial me çrregullim të personalitetit antisocial zakonisht janë persona të cilët kanë edhe një manipulim të theksuar dhe prapë se prapë
ata janë disa elemente të cilat na qojnë me mendu se ky person mund të vuaj nga një çrregullim i caktuar i personalitetit. Sigurisht që rastet e tilla ndoshta nuk kemi informacion të sakt si persona të thjesht, ndoshta më shumë ju takon personave kompetent për me arrit me diagnostifikohen një rast të tillë, po besoj në momentin kur rastet të tilla raportohen e policia apo në organe tjera kompetente, unë besoj që ata duhet të kenë një staf multidisciplinar që diagnostikon individet me probleme shëndetësore dhe sigurisht që duhet të marrin trajtimin specifik dhe kurën specifike. Këta persona besoj që mund t'jenë rrezik edhe për partnerin, edhe për antarët tjerë familjar, edhe për veten, po edhe për shoqërinë dhe komunitetin ku jeton. E avokati Skënder Musa ashton se rritja e dhunës në familje ka ndodhur sidomos pas pandemisë. Ai ka bërë thirrje qeverisë që të hartojë strategji konkrete për parandalimin e këtyre vrasjeve makabre ndaj grave. Natyrisht qeveria do të hartojë strategji, të hartojë ndonjë strategji për vendësimin e bashkëshortëve, për vendësimin e qytetarëve të Kosovës, që të mos ndodhin veprat të tilla penale, mos ndodhin vrasjet të tilla, mos ndodhë dhunë enorme, sepse pas pandemisë është duke ndodhë një dhunë enorme mes bashkëshortëve dhe antarëve tjerë të familjes, sepse kjo është e patolerueshme dhe pasojat janë fatale. Tash shumica e bashkëshortëve që po vriten, po kanë edhe fëmijë, dhe ata po mbesin pa dy prind. Zakonisht rastet e dhunës familje ndodhin edhe shkurëzimet, është shumë më mirë është për një qytet bashkëtor, kur nuk kanë raporte të mira, kanë xhelozi mes vetë, kanë mosmarrveshje që të ndahen, sepse është më mirë të ndahen se sa të vrahen. Edhe në këtë drejtim do ta kenë qartë se kanë kesh kuptuar nocionin që përmendet familja është e shajtë. E shajtë në këtë botë është vetëm jeta dhe nuk është meshë. Nuk mbesin fëmijët jetim nëse bashkëshort ndahen, sepse i kanë dy bashkëshort gjallë. Ndërkësë në rastet kur njëri bashkëshort vrahet, atëherë mbesin pa dy prindë, sepse prindit tjetër përfundon burg, ndërkësë prindit i vrahura i nuk thehet më. Aspekti ekonomik, zakonisht po ndodhin të rastet kur bashkëshortet janë të papunë, po ndikon në xhelozi. Aspekti i mentalitetit primitiv të mashkujt, që ende po konsiderojnë gruën si diçka personale tyre, se send dhe jo si njeri me gjitha drejtat e barabarta me mashkuj. Aspekti sociologjik, rrethe dhe ambienti, ku janë rritë, me kënë shëqërohen përdorimi i substanca në ndryshme narkotike, alkoholit, që kanë pasojë në aspektin psiqik, dhe si dhe aspekti shëndetësor që ne Kosovart, shqiptarët e Kosovës sidomos, ne nuk shkojmë më vizitu të psikolog, psikiatrat dhe të mjekt, por zakonisht qëndrën e ajo thonja që e përdorin shqiptarët e Kosovës që mirë jam s'kom kërgjohë. Edhe mentaliteti që nëse vizitohesh të psikologat apo të neuropsikiatrit, do mos dhe shmërësht, do t'jeti marë. Derisa vrasjet e grave nga bashkëshortët e ish-bashkëshortët janë shëndëruar në një fenomen shqetësues e alarmues, institucionet e drejtuesit të shtetit poshtë deklaratave publike nuk është që kanë ndërmarrë ndonjë veprim konkret. Parandalimi i kësaj dukurie kërkon veprime konkrete. Në shumë raste të dhunës në familje, që pastaj kaluan në fatalitet si kurse në rastin e Gjuljeta Okella, dhunuesit u amnistuan. Edmond Laqi, para se të kryente aktin kriminal, duke vrarë me plumë në kokë bashkëshorten, për dhunën e ushtruar ndaj bashkëshortes më herët nga gjykata ishte dënuar me vetëm 400 euro. Të gjitha institucionet, por dhe gjithë shoqëria, ka momentin e fundit që të veprojnë në parandalimin e vrasjes së grave në vend. Në të kundërtën, Kosova po rrezikon të shëndërohet në një vend jo vetëm i pasigurt për gratë, por në një vend ku gratë rrahen, dhunohen dhe abuzohen, madje edhe masakrohen. Shteti nuk duhet të heshtë më, duhet të veprojë dhe atë fuqishëm.